Nëse në mënyrë si u zhvillua. Në thuajmë fillim që do ishte në gjysmëfinale Franca, do ishte në gjysmëfinale Spanja, Holanda dhe Anglia, do thonim okay. Kjo gjë ka shkuar në bar. Mënyra se si kanë ardhur pastaj hap pjesë diskutimit të madh. Mua në shijova shumë fakt Gjermaninë me Spanjën, ishte një ndeshje më bukur që kam parë, paktën në dy europianët e fundit ishte ritëm i lartë, raste, cilësi e lartë. Pastaj në fund fare një skuadër fiton për një gjysmë gabim edhe për një kërcim shumë bukur të Mikel Merinos. Po sot për shembull Anglia ishte zgjënjyes edhe si ndeshje, pavarësisht se Zvicra, siç e tha edhe Lirimi me drejt, ndoshta kishte pak më shumë agresivitet, në shtesë kishte më shumë fizikitet, ishte skuadër më fizike, edhe në më shumë mushkëri, duke skuadër më mirë Zvicra. Futbolli tillë është. Penaltitë zgjidhin në fund fare. Ne dimë që Portugalia shkoi drejt triumfit duke kaluar grupin me 3 barazime. Pastaj një ndeshje e mori në shtesë, një ndeshje kaloi, erdhi finalja, rasti i Gignac vetëm me portierin godet shtyllën. Godet e derë që kishte shënuar një gol në 40 vjet, shon golin final europian. Pra asnjë nuk e mban mend. Portugalia është kampione, kështu që dhe Anglia ka ardhur këtu me shumë probleme. Tjetër pak më herët Greqia që Greqia kishte një sistem të caktuar, qëndronin mbrojtë të gjithë me sulmin e shpejtë, me godinë standarde, nuk kishin mënyrë tjetër. Po tani Anglia vërtet ka zhgënjur, kjo është evident, është në dritën e diellit. Nëse Franca dje i prodhoi 2-3 raste, ishte rasti i Kamavingës, një mundësi tjetër, Portugalia pati raste vetë, unë sot Anglinë nuk mbaj mend ndonjë rast të pastër të shpërdoruar përveç se goli i Sakas që është Gjerdani Art. Goli i Sakas është meritë Sakas, ai e shndron gol dhe Anglia ka këto element që mund të shënojë gola të tillë nga asgjë.